Prej të shamirëve, prej gjithë familjarë. Prej tjesë këmë ardhë rata, Alo. E, që të ashti përshkojna me vjosën, ka dalë dole. Ka dalë dole. A te marë në pyti, unë ati. Hajde bës partnerës, se tu ka po marak. Po, valla. Edhe kom shoqet mirë, edhe kolegët mirë. Edhe po na hes marë. Që ti herë është më thonë dhe veshit të marë vjusën në pytet e marë. Që e bësë? A marë shpytet leta. Pytjet leta? Po. Pse asu një qënë tronata? Jo tronat, për të lo ty. Po, valla, mulla, se unë e mësu në gjithë në shpinë. Gjithë në shpinë të i bajtë. Mele? Mele? Oh, ta bëjmë pak shtë vrlo. Këshër është e letë? Aha, ti veç letë në kime këshyrë. Letë është e letë, po. E të jenë me marë. Qa ato? Asë më së ndrabinë. Ti pëtë vërën tash. Qëtë si të këshyrin që kaj ka që lërë. Kje pita që patë... A zemë. Po pytja njejtë, du të me ndru në pytja. Se? Po shte njejta. Pse Azimi e ka këti këtu? Pse më razem e po kësi ka për shqipë? Jo, që këtu Azimi? Që? Pse më rësme le, unë e mja edhe të thash, lem, unë e të... Që, të unë vazh dhe e të besë, fatë në falë. Ja, s'ka atar, ma e mund? Të bërzi vanjit, pa. Që? Dhurata më e mirë në jetë për vitin 2023. Cile ka qenë? Dhurata më e mirë... Gjdo vit një dhurata, gjithmonë, gjdo vit është dhurata e mirë për mu. Prej kujt po merë dhurata atë mira gjdo vit? A prej të asha mirëve, prej gjithë familja? Vish prej tjesë ka marë dhurata, Alo. Po, dhurata të janë shumë të mira, dhurata marë për njerëzë më të dashur të mi. Kështu që dhurata të janë të mirë së ardhona. Po, që ka me cekë për dhuratë më të mirë për vitin 2023? Po. Kom realizu shumë projekte të mira që unë jam di shumë mirë, edhe puna në vazhdimësi ka shku mirë, punën të cilin unë e bëj. Shëndetën, bi që ta kom pas mirë. No, aty së pa dyshojmë, për shohem. Faleminderit shumë. Kështu që mendoj që kjo është, kër e ki shëndetën, dhuratë ma e mirë nuk ka. A ke pas në qëtë vetë dhurata më të mira se vitet e kalume, apo vitet që ke lonë pas, ke pas në i dhurat më të mirë që këtë vitë ke thonë, kështë s'ke qasë i dhurate? A din qësha, gjdo vitë une e të shmaj dhe respektoj, se gjdo vitë ka qeni mirë për mu, po gjdo vitë ndë ma shumë të me thonë ti ki punë, projekte, edhe me dhe që gjdo vitë është i sukseshëm edhe është i mbarë dhe është i mirë. Ani, a në bënë një vetë një dhurat? Qërë dhurate pëte? Me dalë me në kënu. Jo. Pse, bre? Unë kështë pëthu dhurate me të botë diçka dhurate, se përshë që po ki qefë dhurate me të bunaj dhurate. Përveç këndime. Skena për ju. Falim derit, shumë.